Programit të komisionit të qafqanëve që jetojnë në Gostivar dhe financimit. Po ashtu, i përcjelli përshëndetje kryetarit të komunës më të re të bashkuara tre komunat, Fatmir Deharit, dhe jam mirënjoftës edhe për kryetarin më të ri të kësaj komune e mbështeti programin e komisionit të qafqanëve që jetojnë në Kërçovë. Po ashtu, i përshëndes dy donatorët, njeni prej Kërçove, njeni i lindun prej Gostivari, jeton në Amerikë, ku tash unë flas, e betonoj, e zbukuroj për këtë festë madhështore. Ai është Murtezan Jonuzi që edhe rrugën prej Padalishte gjer në Qafë e financoi dhe e bani të kalushme pak me mundime deri në Qafë. Po ashtu bani rrugët edhe nëpër fshat. I çoli po ashtu edhe prej Qafe deri në Berikovë ban një farë përmirësimi të vogël. Ban. Po ashtu i përshëndes gjithë pjesëmarrësit për realizimin e programit të korrin sukses në këtë tubim. Ma në fund e përshëndesi autorin që e bani bustin e sultanës Melizenkun. E përshëndesi ndihmësin e parë që është në prani këtu, Milaim Fejziu, në zyrën e tij në vitin me të drejtë 80 vjetorin i kemi mbajt afër ke 5-6 muj, formum komision dhe mërritëm që.